Në fshatin Makrull jeton një familje e lashtë që ka rënit në përshqiptarët e parë të Arbrit, në për Ilirët e deri të Pellazgët e lashtë që besonin në Gur e në Drun. Por me që në atë kohë nuk ekziston të fotoaparati, kjo familje as nuk ishte mundësi për të paguar ndonjë piktor që të hutën e letër për tretet e tyre, ne të të fillojmë nga i pari që doli në fotografi. Ky është Gjergj Rota, trim bitrima që ushua për luft kundër gjithë armiqve. E shqiptarët si gjithjet kanë pasur armiq me bollëk. Gjergj u martua në moshën 15 vjeqare me dranën që vintin nga një familje këngtarësh e që në atë ku ishte 22 vjeqare. Nga dashuria këti qiftit lumtur në këtë jetë erdhën dy fëmi që u pakzuan si pas emrave që qenë në mod në atë ku, Avdushi dhe Malushi. Avdushi u martua me Zejnepën dhe Lindën Ibrahimin. Ibrahimi shoqëroi shumë me mësuesin e fshatit dhe u përhapën fjalë qia për të. Në që familja Rota ishte një familje pa epur patriotike, nuk mundën të aduronin një turp të tilë dhe dërgua në Stambol. Kështu djale i madhë, Malushi u bështyllë e familjes duku martuar me Hanum Shahën, e cila ja lindi 3 djenë, e Shrepin, Demirin dhe Selmani. Familja jeton të natë ko në Varfëri dhe e Shrefi vendosit merte rrugën e Gurbetit. 6 muaj pas i dolin nga shtëpia, a i dërgojnë një letër ku shkruante, unë mbriva. Dhe më nuk u dëgjua lajmë prej ti. Demiri ra në luftën e Spanjës, krah për krah me Gjemajl Kadën Asim Vokshin, por historia nuk e përmendi kur sepse a i kishtë një lyth në hund. I vetëmi trashëgimtar në mbeti Selmani që u martua me Hyrinje. Dhe atyre u afali Zotit dy djemë, Regjepin dhe Sheqin. Sheqa u martua që në fëmiri me Gjylën, cilin familja ati e kishen gjetur të trishtua një didim rinë malë. Mendojt se nga trishtimi madha jo nuk arriti kur të linë të fëmi. Dërsa Regjepi u bëj pari familje që ndjeki u dhe në arsimit, a ju shëndërua një intelektual modern dhe pjesë rëndësishme lëvizjes kosovare për pavarësi. Regjepi u martua me Tanën, a ju vran nga u dëbëja ndërsa Tana vdish në lindje dhe trupi saj u zhduk nga spitali. Djali i tyre u pakzua me emën Lirik, ashtu si që ta kishin vendosur më herët, dhe a i është i vetmi trashëgimtar i kësaj familje, heroik. Thank you.
shumë keqëm, ha? Prej njerë, mështë po patetike, pa lidhe, ha, njerë, mështë baratish këta shkeqëm, që ako lidhe, ka dhe njerë, duj, pitë, o hargju, o kodzit, që a, o qaj. Uff! Thanks, Toti! Artist, Toti! Pelike! Qështëkom, artist? Respekt njëri, qështëkom? Je maj mirën që të shërë, a? Thanks! Në që farë qëtitu një më ke bo njëri? Rock'n'roll, a? A mora pjesë? Mora pjesë, dhe që jem të qëllit njëri. Ku je më gjëzës këmë bomër e i pe ekspozitës, a ima normal ti? Pe ekspozitës të fundit që ke pas me Toti një ill të kishë. Ani atë për tretin që a ke bon nudo, unë ke kallë që ke mujtë mërë mjam shef cellulitat. A muze kom, a? A di që ki cellulitës gjithë ta orë një puqë, no. Qa këtëri? Hajtë falë që jem të s'ke shëvat. Hej, diki unë përshkoj me artistin. Ku përshkani? Përshkoj me artistin, me nejt me artistin. Mësta kum në lune herë me shku me artistin? Jo, përshkoj me jetu me artistin. A ve diki po dëmë në thonë që... Kamera më shef. Ku është kamera më shef? Alo? Candid camera? Ej, mam, për një mam, mështë të bojmë këtë situatë pëse patetike, palidhe, raptishtë si arre. Po më doke që o hargju që të shka me ty, në jenë akon për një mërë shokë, po kalinë, diqka që jasën, s'po di me kuptu, edhe po dira me shku me jetu bashkë. Po për një gare? Jo, Liki, po vjen keq, amo. Mos më bësi njerë që ma ke bojnë 96-ën, sinqerisht për tëmë. Liki... Kamera më shetë, ashtë i qare. Liki, une du artiste dhe përshkoj me jetu më artiste. Fol. O të sotje, veç pak, zemër. Liki, man, seriosisht, kom shumë respekt njerë. Edhe s'kom ku zhjo kundar, vetë se kjo është përcaktimi i të sotjet njerë. Edhe une jem të një diqka për ta, e kom inspirim më punë, e kom muzë, e kom gjithë shka. Edhe ty t'kom shumë shak njerë. Shife me prap, respekt. Që është më në mëlla faka, më ki shokë edhe po shkon me femnën temë. Po s'ka baj këj po një du! Po nuk ka lidhe me shëshnina, a pet jem shokë njëri. A jetë sinqerisht të bo, a i gara për një me ki? Jo, për njëri nuk jem. Ma njëri mërë ti ti, s'po mërë vesh. Njëri, ko... Na duhe me! A qështu fucking crazy po bësha? Po vjen kesh lek, po s'u bota shtë mija. Pje kanë maherë, shumë këtë regu që të cenë? Po se kom dit asur e ma herët që pedu artisti, tash e kom atë vesh që pedu. Bish pak, qësja, kom mësi bish pak, hajdi shë... Jo, s'po të shko mësi, fond. Bish, a të shkoj une, po një njën jë. Jo, bish, ej, bish një sekund, qëci. Nike, zua njën. Okej, ej, bish një sekund, qëci. Tom! Qëci! Qëci! Qëci, motherfucker! Ufa, mirëm.
dalë kolege se qëfar fati këti gjithmon bjen krim. Kolegë, respektoj e uniformën. Respektoj dhe tyren, kolege. A ishte kjo vendin krimit? Jo, kolegë. A nej. A ishte para prak, kolege. E përsërisin. A nive di? A nive? Kolegë, a nej. Jo, kënej ashtë. Kënej, kolegë, hec me mu, kënej. Choti, I can live without you. Choti. Mos gjall. Gjall, po merë frym. Të në tim vetë vrasje. Vetë varje, kolege, vetë varje, soho njerë. Vetë varje. Të në emroj bazën. Choti? Baza. Kemi një tentim vetvrasje. Vetvarje, kolege, vetvarje. Vetvarje. Ku gjendeni? Jemi në... Kolege, baza, lajmërohemi pas pak. Kolege, kjo nuk është zona jonë, na kemi dalë për krim tjetër, kolege. Kje t'ja me radi? E qa po bojmë tash me këta? Qa po bojmë tash me këta? Kuja qima nënë këtë sabah? Rini e latë, të nditën rinë të anku. Këqyria kryt njëherë, anë këqyria frizurën. Se bash frizurën e mire paska. Kolege, frizura, se kajnë onë. Kolege, bënë ma serios. Që si frizure bënë tash? Frizure, kolege? Shlejë të forë. Kolege, bënë ma serios. Qa po bëjmë me këta tash? Ka po di qa do me bëjmë me to? E të qojmë shpe. Oj, se vdi, po s'm kalca që se sami se vdi. Ti qa tu kiri budalic. Hej, gëm, mos falbim i badetin shumë e poshtër. Krejt qka po bojna na plona i po kalcon ka tona nite. Apo mërvesh, me i badetin mos falte repo se femen mat poshtër nuk ko. Edhe gësha po thom, i kum ble dibi të barla, e kum ble një këmish dhe barla me ma po je lekon. Nesër kur qkujna, kana qesh, kena mi kup dushmonat se vdi. Kusho, sheqa, se vdi njemi, sheqa, se vdi. Gjull, se e që përfar? Qa kije? Qa e zverde? Ha? Se ti? Moje pishnike, moju. Se vesh policia jënë së bonomi. Ku esh? Policia. Policia? Qka përte i policia? Se di më loket nga ka qitë kush. Dojnë mi ropën të rrisu. Do, se në laja në amësu me policës. Po, më një amësu, po. A se, më somet në i... Jo, ku... Shqeq, uaj, ku. Shqeq, ekipën të rrinë, shqeq, mësile policia. Qo kjo mëzik? Mëzika? Mëzika është e policis, mëzika se në policia. Ka shumë? Policia ka shumë, për thua? Allohi policia, shqeq, punë të rrinë, mëzile? Shqeq! Ama mëzika që kjo mëzika, ka punë të rrinë, shqeq! Mësnafi policia më nëna shqeq se punë të rrinë, shqeq! Alakat! Shka për shqeq, punë të rrinë, mëzile policia më të rrinë, punë të rrinë, shqeq! Se dje? Ata kom thonë një qënë herë kur ta nolli telefonin më sëmëtërë se shëjqa këtë manë sëmë telefonin. Apo njën, hej, qysh? Ja ka lëshu qikën i badetet? Po, mibja pas kam bon. Hej, a që ke një policin në shpenë herë, ta një njëmi ma vonë. Anite, qështu njësë në radhe në karanë qështu? Ujik, po kush kam duhe të mizera me të shpirti, po, s'kush, s'ka u bubere? Qoci... Mi gjetu në malë duke bërë vetvrasja. Vetvarje, kolege, vetvarje. Qka ti bërë? Vetvarje. Lik. Jo li jem. Po. Lik. Qoci, fuck off. Pas ka pia pet. Mi dita jeni mirë? Qa e kanë dëllë likit? E kemi gjetu në malë duke bërë vetvrasja. Vetvarje, kolege, vetvarje. A është ma mirë? Vetvarje. Jo, a u lëdhve? Apo heqni, a? Jo, jo. Keq.
Zara, po, po, këtë të shtira, alë ti jetë 15-shë, po? 15-shë. Kam i tërvica, po i binish? Rrugët të vogla, që? Speqet, jo. Ja, speqet. Speqet. A jeni për me pika një kafe? A të një me pika kafe? Jo, falimderit. Ani, i bëni të fala shumë ati vjetës. Falimderit, tjera erë keni kujdes se ma nuk e rujna. Një me, nuk e rujna, falimderit shumë. Na keni pështu, hajt, ditë në mirë. Hajt. Ditë në mirë. Fako. Pak. Shtype, Mark, shtype. Qabo? Qërë. Kapi edhe si të shpijës, të shkijeve të furtë. E këm di... Coci, të rathare... U, dhjef shanta, a se për i coci, për i pullë të nuk të më vëro vetën, të në këmë shkullë për e budalë. Ty pa që me shku bare më vëro për vëro, shkon me të rovi i qiju, në në shtatë të shkije me rime veti. A petë paskallon të coci, a për mi ta paska, po se për më bëhë të qifë, si paskallon. Ta gjyli, fuck you. Qa për të qifë? U e shë farë seriole, spanjula, I love you, coci. O, coci, nuk ka për ty të kemi thoni që me. Qa me bo, qesh, qa me bo. Qa me bo, që ose u tho. Hajde shkip të shqyri, mrena kja bojna. Qa bojna i supa në i zanë, u dollës. O, lukti, me. Për i coci, me mshku e poshtë mu mu vjerë si hakubet. E, me, nja, bo, dollës. Lukti, lukti. Ka pe ka i dhe rëmë, bre. Lukti. E, në ngrës, në ngrës i plukur, ngrës. Lukti, lukti. Lukti, lukti. Që t'ja nërbërë, zato se më mërëni. E, që jam bërë, që t'ma friqë. E, që më t'kriqë. Qoqi. Fuck you, Qoqi. Shes? Nej! Ha? Shuk! Shuk! Ligi, po ka plen. Po plen? Allah, shyqër që ma punë nasipëm me më do për e asoj, pullet nuk. Edhe ne më kësu që u dopi të cucit. Ajo, po së për dit. Ha? Unë po shkajtë mësuesi. Pse po shkajtë mësuesi? Qysh, pse po shkajtë mësuesi. Po shkaj edhe po bëj mabet me do mabet burash. Po që a kemi thonë mësuesit që? Qysh, që a kemi thonë, po a ka qikëm shqip donën. Shqiptonën? I shola për bëzotin asip, e për i bashkujmë, e për pështujmë këtë vëllet se maraj në të fashjeri, në të fashjulli. Shqiptonën për të mja që t'i këta? Oj, ato për duhe. O, zëtë, a bërë? Hishmo! Hishmo! O, për i nëzitje. I shola zëtin e bërë, për bërë në kanadja, nështë. Univerzi është një hapësirë e madhe, e pa fund, e cila ngërthen e vete absolutën. Univerzi është vetë jeta, dhe vice versa. Jeta është vetë univerzi. Cof pika si vëronë bicelës. Befas për ty se që ndjeva malë. Të dy jetojmë në një qytetë, dhe rallë shimi, sa rallë. Mësuesu! Oh, hajtë dësit! Oj, Marazola, oj, dasht një mësues! Se t'ka kru zoti? Po, a qësh e jebu? Qevre, qësh e jebu? A je mija? Qevre gjallë të sjeti? Qa po bërë? Qe, qështu? Ullu! O fanor! O fanor i këti veni, ullu! Mësues!
Qësh jenë të mos? Mirë, bëgjel. Vlaznia, qësh janë apo të shkeruaj? Mirë janë, po, po. Fëmija lahile, apo të ngojnë mësuesit? Nuk është ma në kude këtu, ja. Mirë, fort. Edhe i zënë, po më interesan mësues. Lahile që t'ja farë generata e re. A o për luft, a o për poqe. Ja, për poqe. Ja, për poqe, sigurt. Për ose. Euro kremi omcuet, euro kremi kush në malë nuk të delmo edhe pse nuk janë hesopet e mshelë në krejt me këto vise. Allah së malë dvetin së përdojnë. Allah së malë dvetin. Mirë fort, ullave ju keqit. Po, po. Po që ikën ka kje omcues? Onshtë në fakultet. Fakultet? Në Prishtin. Bravo. Arsim, Arsim edhe Arsim. Jo, po së banë ndryshe? Nuk banë në ryshe. Tu e s'te edhe që like në nje. Po. Une djollë të amin nuk kom. Allahi nuk dhe është imzuës. E qa djollë e kom amanet prej Allahi edhe prej vlau. Rahmet lis. Që pedin që po, po. Vlau në patën vëra. Po, po. Për kep. Po, po. Jo nuk o për kep imzuës. Po në 81-ën udba pa të vëra, e den mësus. Lavdi. Celulat e porat këti veni. Kështu që... Gjollin unë e po. Qikën ti në fakultet edhe të mirë besa po. Unë e ty të një moti, thash, ti përzijem gjokë në dëshyës, ti zatetim. Likin tem edhe qikën të unë e mësus. O, falim dhejtë shumë ose. Une të paranoj për mikë, mësus. Po këtu gjera në kohën e sotit përshkojnë këtë ndryshe. Një me. Ne eventualisht mund t'i këshillojmë, t'i ndimojmë në përzjedhën e tyre. Ama asëse të bojmë marveshje pa dionin e tyre. E, më mësus. Pa i njëre ki je, dhe te. Une nuk po të thomë o mësues me ma morë ti mu për flëke me ma pru të shpia. Po ti si bobë. Ti si fanar që shëndrit në kërfar erësirë mësues, thash me këshilu e vëllotin tënë, edhe me i thonë janë familje mirë, janë familje patriotike, djallë sa të djetë so i shkom, edhe so shkon me dikon gjip, sa atë hërvesh duhet me ro alti hekrin lullet të bolit, e me i full, me mësue dhe me i thonë e vlat me i zën temin, që ku jem në ko me morrim. A u mërën vesh? Por, unë... Jo, ti, bë, heqë mësus, për t'api djallin unë e zatetesh me toa shepe, a unë e zëni gjonë. 2 metra djall. Qëtash për t'api, e fil halë dhe e pleshnojmë këtë punë. E, lëmë vatoni, e mjerë mileti. Ky vend kur pa komit nuk meti. Lik, mësus është? Wow, mësus je? Po. Oh, bashkë për mi e mirë, si je, respekt, ha? Falemderit. A një mirë? Mirë. A kështu libra i ke ledzu? Po, kam edhe tjera. Një jesë që mësues, po kjo fanar që shëndërit në erësirë. Fanar? Po. Qa bën erësirë? Shëndërit që kje pëdi e mësues. Oh, light show. Ndryshim. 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 Bashkë për mi e mirë, na isë të mitë jo, ha? Edhe përdoq është najs të amën si Ismail Kadari përdoq është. Mësusi i mësën zonësat e katunit, pe klasës parë din të katërt. Wow, a për të ngojnë? Po, mirë. Unë falë që për të pësë, kasoj kini rogat? Kem dykon 400 euro. Wow. Me u themë kështë me qapo të tënë? Ja, me bicikën, ozo. Po, me bicikën. Si mi zhjeni, a? Po. Nice njeri, respekt! E veç këj pështjelet më rajlon, mës më fduf, me shku si aj. Shumë, po mje mirë, a?
A mund të vazhdojmë? Po, a mësus, a kena 5 fez? Po, 5 fez. Këto dhe me thënë janë pyqe cilat i ka parashtuar Shqipdona për likun. Po, dhe po, lek, a më mërë vërë. Veç pak, që a the liki? Ja, lek. Kjo janë mësus. Edhe, a më mërë vërë, kojtë e doktorit, mas i që e do me thute në thëra, dhe me këshyver, pak më do të rahatë. Po, s'ka nevoj mu mba pyqe, kush e Shqipdona mas pari? Shqipdona është vajza ime. Nëse asaj i pëlqejnë përgjigjet tuaja, ajo mund pranoj të martohet me juve. A? Po. Tashtë. Se, atë në qysh, mësusi kam i bodë pyetje se kur qysh është në katon... është një fara djetë, këtu apë mërë vërsh, mësusi i katon, këtë vjen një riri, masi që kështë kështë e ma i dish, me buton të vetë, qështë i a ke mujte, me të vetë, pak, me mi motë e sope. Traditional village, pyetje të fshatit, për traditën. Po, mërë njëri, mëse, unë e dharë si kur të pëtë më pëshkatue. Këtë është qatë tripi, unë falja, unë falja se s'mora vesh, besëm, i s'ka probleme, respekt. Nësë jam sus. Po, dhe sot, mëj me vazhdu me pyetjen e parë. Po, se në kvez, apo? Po, pyetja parë është, kur është shpallur pavarësia e Shqipërisë? Ai! Po këto pyetje bre, dhe i fëmijët dhe pej 5 vjetë e kënena qdo shqiptor t'i te, më zuhës. Si pyetje më valë, po shko bënë janë qërë dhe të fëmijëve. A është pyetje leta po e fështirë? Nexta, po kërkohet tjetë dhe të të përgjegje sakt. Si pyetje më të përgjegje? Po pyetje është kur është shpallë pavarësia e Shqipërisë. E pja i rafalë së kërë, si të lekë. Si se janë e më duken gogla të vogla. Okej, veç pak, se më ka... Pavarësia e Shqipërisë. A tha për pavarësia? Po, pavarësia e Shqipërisë. Po, tja. Ka dole veç pak se... Apo të ka dole sot se hoti ju kun? Më kanë... Apo dole me ore krejt komplet? Ja, data muaj... Okej, veç në sekundë, se më ka pështjel me pavarësia e Kosovës. Tani mbikëqyra e pavarësia është. Veç pak, e di, tani është Euleksi, unë miku, Dykoriku, jo veç një sekundë, Nazmi Blaca, Shiku, Kadar Mitrovi, veç një sekundë, e di veç një sekundë pritëm. Nën të... Veç pak... Në muni, mos në dimoni, e di bre, e di. A shi qare, njës të tjetin. Ta rosa. Planuat. Qysh? Po këtë nuk e thash muajnë. Në tëri dytë i s'ma që mojë. Në qysh nuk e thash, 28-in dytit. Qysh? 28-in dytit, a shqyqare. Mu, t'kali. Oh, rish. E mërë vlo. Njerë unë për ty shfar djolli, në kebo. Që ki imra gjëshesh? Që i hitripave? A ti mbre aja shesh që ti bobën? Po? Ta ka vrohu dubeja. U e di? Bob gjyshin, ta kanë vrohu shkijet. Pa. Katra gjyshin, a pe ta kanë vrohu shkijet. Pa. E ti, moshkulli funet i rëtve, mos me dit, ditën e pavarëzis Shqipnis, ditlingjen ta me tonën. Mërë më kam pështjel sërët mërë ka dole që po nëzirë që shdo, a ti sa pavarësia, bo, je Shqipnis, je Kosovës, ta një i 12, me 24-tin, dhe me 36-tin, 32-tin, palidhje. Mire ka se me dy kërreku shpallë pavarësia. Ti shuaj! Ku edhen? Këta më qa, bo, që një tripave, që po nëzirës? Qysh me shku e të vorët? Qysh me shku të vorët? Qka me jëthonë vorëve të mija, unë qka me jëthonë? Fushja, le, vorët, pis. Qysh nëzirës? Unë qërë aty të mësusi, unë më qitë pëzit palidhe me bak kviz aty. Të të një mësusë rural, kështë po ditë qka? Po mësusë rural, po qikën. Qikën se kalavesh të rrushë qikën. Mëre që apumani mu për qikë tina, unë e vendosi për vetën. Unë e vendosi për vetën. Ja, lek. Qikë, a një emrin Shqipdona, ajo baresha e malit. Ne, lek. Qikën e ka shumë mirë, Shqipdona është qikë e bukër. Si akum po unë e qikën e ka të forta jo. Allah është me bukër. A e njeti? A e mirës. Qërë përsa për thomë, lek. Pri sotit. Ditë për ditë zotit. Ma përpora se me hunger bukë, kej sahat. Orë komptore, histori komptore kime mësue. O, qëfar pëllutre, o, zët për e madhe ke si ka qysh këjke, o. Ashen, ashen! Bëra i dërmë të rrë. Teta Gjulli? Eh? Apo grim patate, eh? Ja, kompira. Qysh? Kompira. Hmm.
Ha? Ha? Ma ha, përshë e që apë tjerë. Coptimi i të rojeve shqiptare fillojnë kongresin e Berlinit më 1878 duke shpërblyer malin si edhe Serbin. Populli shqiptar u doq, u vra, u lënua e u përzu nga të rojet e të parve duke krijuar 70.000 refugjat që u vendosën Kosovë edhe 60.000 të tjerë që u vendosën në tokat e veçuajtura Maqedoni. U shkon molla e kushit por të rungu edhe rajt akoma janë aty. Duke parë coptimin e të rojeve shqiptare, mendjet më të ndëritun atë asaj kohet kombit tonu mblodhën dhe kryuan lidhjen e Prizrenit, duke i kundështuar me armë aneksimin e tokave tona kundrejt komshive barbare lakmiqar, malazgjezve e sërbe, si shtot edhe vetë konga. O, Prizren, o, më i bukur i vend, blidhen burra tonë e kuven, kan lidhë besën, i kan gritë zanin, se anë mban, do e mbërojnë hovatanin. Luftat mëra, u zhvilluan blave në kuci, u mbushën malet me të bardhe jo nga bora, por si shtoni në malazijezat, bezhi belokapci, bezhi belokapci që në përkëthimi bije ik, se ka pujë bardhët ik, se kësu në bardhët e pjave kuci, e mbet pjave kuci, edhe sot. Kështu që, pazarlëshet e ruzëve, me Evropën bushtër të asaj kohë, javan hotin, dhe rudën, e ulqinin, molqin, onë gjyra e syve të popullitin. Gjëtë këti, coptimit parë, shqiptarët humbën të plicën, humbën pazarin e ri, humbën nishin, ulqinin, edhe disa vishtën në jukë qëmëris. Ndanë tokat e Shqipnis për mingi klësht e Rusisë. Po këtu e vjedhën, e ky gjak i derdhën, nuk do falet kur! Yes, my God, brava që është dhe shta o lushkën, rluf Shqiplija e madhe, rluf Shqiplija e etnike. Edhe nani ditë këra më organizu, edhe këra më shku qysh na e kanë marrë neve të trojet, këra më shku na edhe mja marrë atyne, edhe këra më shku mirë të organizu me. Këra më bërë dytë e Shqipit. Edhe këra me shku kështu si kur tren, quf, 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 quf. Këra me nejt dy dit pa gjum. Edhe këra me mobilizu krejt. Kur qonë ata të qimë njërën mëngjes. Kur t'i shuaj në flamoj tap, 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 tap. Edhe veqe o bajna surprise, we are Albanian motherfucker. Qashtu gjoni janë për të shfar gjoku kje ti? Shfar gjoku i kom. Shëri këta ta morë qysht të fërivën për atë dhe. Se kom di që jemë Shqiponje. U, a gjash nishku, ue, ue, qëre kujtë si gjoku, u, qëre rrugën e kombit, a gjash nishk, ua, qëre mëre, ue, qëre gjesh fishta, u, qëre s'ke nërbejo, u, zët, qëre mëre lidin e Prizrenit, u, qëre fry, u, zët, qëre tifozat ku që zi, u, ta hajt ljosh, ue, pas ka hub këmëtarja piromanis gjash një. Shqyrë që mu këtheve nip, a për shqeqëmar gjoku kje? I kuna gjoki? Gjoku e të pëjkuj! Gjoki jam është, ha? I ujti bro! O, familje! Oh.
Sete, está a cumprir a mi pie, a mi zi. Parzia aí. Que anão.